ishte i ditë e profeti Muhammed aleyhisselam me shokët e tij. Dhe ndërto më i veçuar i Ebu Bekri. Edhe filloi t'i tregoj për xhennetin. Dhe tha xheneti i ka 8 dyer. Një derë është dera e namazit, një tjetër është e Ramazanit që është Rejan e Merat. Tha gjithë secili çfarë ka pas specifik fuqishme do thirret nga ajo derë për të hyrë në xhenet nga ajo derë. Ai që ka pas namazin e fortë nga namazi, ai që ka pas agjërimin e fortë, agjërimi e Merat, veprat e mira. Tani shokët e profetit ishin ambiciozë dhe Ebu Bekri në veçanti, sepse ishte udhëzuar mirë dhe fuqishëm në Islam. Edhe i tha, oj, dërgumi i Zotit, kam i merak. Ti the që gjithë secili thirret nga dyert e xhenetit që ka qenë më i fortë në besim ke ajo dhe ka bërë më shumë vepra të mira. Tha, a ka ndonjëri që thirret nga të gjitha këto dyert? Tha profeti, po, dhe unë shpresoj ti të jesh prej tyre, Ebu Bekri. Që tregon vetë pyetja e Ebu Bekrit ishte reale, aktuale, pa fund. Tha, a ka ndonjë? Tha, jo të gjithë ne. Mos t'i bëjmë gjevin vetës. Tha, a do ketë ndonjë, pra janë specifikuar, janë të veçantë. Dhe gjithë se cili për nesh dhe shofi, kush është dera e ti, porta e ti, që t'ashtoj e t'afuqizoj veprën e mirë nga jo.